Rusia hidhet në sulm. Në ditën e 91 të luftës në Ukrajin, ushtëria e Vladimir Putin ka lëshuar raketa në rajonin lindor të Dnipro-Petrovsk dhe ato jug lindor të Zaporizhja. Dëmet e shkaktuara janë të konsiderueshme, viktima të plagosur dhe 62 ndërtesa të dëmtuara në zonat e banuara. Beteje ashtë për raportohet edhe në Donbass, aty ku Rusia ka përqëndruar të gjithë fuqinë sa e saj luftarak të angazhuar në atë që e konsideron operacion special ushtarak. Situata në Donbass është jash zagonisht të vështirë. Të gjithë rusët që kanë betur janë përqëndruar tani në këtë rajon. Liman, Popasna, Severodonetsk, Donetsk, pushtuesit dëshirojnë të shkatrojnë gjithë shka aty. Por në përgjimet e bisedave të tyre, ne dhe gjojmë qartë se ata e kanë kuptuar që kjo luft nuk ka as një kuptim për ta dhe që ushtria tyre nuk ka as një shansë për fitore. Presidenti Ukrajinas vajtoj mira personat e vrarë në këtë luft dhe përsërit i apelin për më shumë armë të rënda nga partnerët e huaj, duke konfirmuar që ato janë investimi mëj mirë për stabilitetin në botë. Kjo vjen të kësa ushtria e kjevit, njoftoj se njësit filoruse të Donjeckut dhe Luhanskut, me mbështetjen e forcëve të Moskës, rëzuan mbrojtjen Ukrajina se në Zvetlo Dar Bulg, duke fituar dhe më shumë teren në rajonin lindor të Donbasit. Gjithashtu akuzon ushtrinë e Putinit se qëllimisht po tentojnë të fshin nga faqa e dheut qytetin Severo Donetsk. Dërko në Mariupolin e shkatruar, besohet se të pak të 22.000 banor kanë humbër jetën gjatë luftës tremujore të Rusisë. Autoritetet e qytetit port paralemrojnë se bilanci zyrtar mund tjetë edhe më i lartë.